të gjithë ne kemi dëshirë të njëjtë për fëmijët tanë. Duam që ata të rritën të shëndetshëm, duam që të jenë të rrethuar me dashuri dhe të jenë të lumtur. Unë jam Nagjie Hamiti dhe jam mami me një përvojë 40 vjeçare. Shumica prej jush që jeni duke parë këtë video, ka mundësi të keni lindur në duart e mia. Në ordinancën tonë ne përkrahim fuqishëm ushqyrjen me gji gjatë 6 muajve të parë të jetës, pra vetëm qumshti i gjirit është ashtu siç rekomandohet nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe Konfederata Ndërkombëtare e Mamive. Ne ju ofrojmë informacione të mjaftueshme dhe kemi përvojë që të ndihmojmë të arrini të ushqeni bebën tuaj me qumshtin e gjirit. Ushqyrja me gji është mënyra natyrale e ushqyrjes bebës dhe i siguron bebës që të rritet me gjitha materjet ushqyse. Antitrupat po ashtu ndikon edhe në krijimin lidhjen emocionale midis nënës dhe bebës. Cilat janë përparësitë e gjithënjes? Në ne, qumshti i gjirit përmban të gjitha materjet ushqyse dhe atë në sasi perfekte për të cilat ka nevojë bebia juaj. Në dy, qumshti i gjirit ka antitrupa që e mbrojnë bebën nga mikrobet. Bebja të ketë më pak infeksione të moshkrive, të fytit, të veshit e tjerë. Në tre, nëse ushqen e bebe me gji, bebja të ketë peshë trupore ideale dhe parandalohet obeziteti në fëmijëri. Në katër, ushqyerja me gji ndikon në zhvillimin e trurit të bebes. Studimet kanë treguar se bebet që ushqen me qumsht gjiri do të kenë koeficient më të lartë të inteligjencës dhe do të kenë më pak probleme me të mësuarit dhe problemet e sjelljes. Nën 5, ushqyerja me gji ndihmon juve që të bini në peshë. Nën 6, ushqyerja me gji ndikon në të kurën e mitrës dhe e parandalon gjakderdhjen nga mitra. Nën 7, gratë që ushqejnë bebën me gji kanë më pak gjasë që të kenë depresion pas lindjes. Nën 8, gratë që ushqejnë bebën me gji kanë rrezik më të vogël që të kenë kancer të gjirit dhe të vezorëve. Nën 9, gjithënja e pengon ovulacionin dhe shërben edhe si mënyrë e kontracepcionit. Ju mund të filloni të ushqenin bebën me gji me njëherë pas lindjes, fillimisht nga gjiri i rjedh kulloshtra që është një lëng i trash dhe i verdh. Kulloshtra është e pasur me proteine dhe me antitrupa dhe siguron bebës një fillim të mbar të jetës. Disa ditë pas lindjes, kulloshtra do të zavendësohet nga qumshti i gjirit. Rekomandohet që me njëherë pas lindjes bebën ta keni në gjoksin tuaj, ashtu të siguroni kontakt lëkur me lëkur. Nëse mbani bebën në gjoksin tuaj, do të vreni se bebja vetë do të përpiqet ta gjej gjirin dhe do të filloj ta thith atë. O shumë e rëndësi që gjatë gjithënis ju të keni një pozicion të rahatshëm dhe të drejtë në mënyrë që beba ta marë qumshtin dhe ju të mos keni dhimbje, qarje ose gjakderje nga thithmat, gjë që pa mundëson gjithënjen. Ullini ose shtrihuni në kra, rahatshëm. Afroni bebën afër gjinit tuaj dhe jo gjirin afër bebës. Prekni gojen e bebës me pjesën e poshtme të areolës dhe në këtë mënyrë bebja do të hap gojen dhe do të filloj të pi qumshtin e gjirit. Mjekra bebës duhet të jetë e mbështetur për gjiri, goja duhet të jetë e hapur dhe hunda duhet të jetë e lirë, pra jo e mbështetur për gjini. Keni parasysh se menjëherë pas lindjes lukthi bebës është shumë i vogël, ka madhësi një are. Prandaj, edhe bebja pin pak dhe shpesh. Kjo nuk do të thotë se ju nuk keni gji të mjaftushëm. Gjatë ushqyrjes me gji mund të keni vështërsi dhe probleme, por mos hezitoni të na kërkoni ndihmë.